Menderimet më të larta shtetërore sot kujtojmë sakrificën e pa shembull të familjes Jashari në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Kjo sakrificë sublime bëri kthesë të jashtëzakonshme në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar të çështjes së Kosovës. Bota filloi ta kuptoi drejt Kosovën. Epopeja e ushtrisë trimtare të Kosovës dëshmoj se këthim prapa nuk ishte në luftën ton për liri dhe qlirim. Ushtria qlirimtare e Kosovës u bë projekti më madhor kombëtar në historinë e kombit shqiptar. Sot dhe gjithmonë nderojmë të gjithë dëshmorët e lirisë, invalidët, familjet e dëshmorëve, veteranët dhe sakrificën e gjithë qytetarëve që dhanë gjithçka për lirinë dhe qlirimin e Kosovës. Nderojmë kontributin e diasporës që dhanë gjithçka gjithashtu për liri dhe pavarësi. Por në të njëjtën ditë që është e krenarisë kombëtare, kujtojmë edhe pastrimin etnik të përmasave të gjenocidit nga Serbia që u ndodhi shqiptarëve. Kujtojmë 13.500 civil shqiptar të vrarë nga shteti Serbis, rrëth 400 masakra kundër shqiptarve, rrëth 20.000 gratë dhunuara po ashtu nga shteti i Serbis. Zonja dhe zotrin, në ketë 21 vjetor, për herë të parë, epopen e ushtrisë qlirimtare, po shënojmë me ushtrinë e Kosovës të njohur edhe ndërkombëtarisht si forcë moderne, profesionale dhe multietnike. Urime. Ecja Kosovës për para është e pandashme. Po konsolidohemi si në rrafshin kombëtar dhe në atë ndërkombëtar. Të bashkuar, si popull dhe institucione, kemi energji që të bëjmë hapa gjigant. Të bashkuar, miq do të na përkrahin edhe më shumë. Kosova në të ardhmen e afër do të bëhet pjesë edhe e NATO-s, edhe e Bashkimit Evropian, organizatës e kombëve të bashkuara dhe do t'i forcojmë edhe më tepër raporte speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nderime dëshmorëve, nderime komandantit legjendar Adem Jashari, familjes Jashari dhe gjithë dëshmorëve të kombit. Nderime.